Or Melpia. That's our rules. Njeri që vuan. Se pak halle kemi, dhe mbajmë dhe hallin tatë. Një nga tron gjithë gjërat e bënd qërp. Në Mavro, e shu kam pasi mua bet, e i ke shpesh sako. Mavro? E. Ta, orat në të mgjesit, vinë e qërba. Kruat e qërba dhe tua, ju shish me ishe si qërb. E kuptan? Nuk mund të haja për ditë, ta kam fjallin, e kuptan? Mirë mgjes. Për ditë. Po përnë që sot. Qa? Po përnë që sot. Shumë. Po mërë e rëgocës. Po lërë e unë së më dajë shënë do. Ju pa më bashkë, lërë, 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 lërë. Lërë e thënë. Kështë së për mërë dhe një qeshje. Shumë bukë. Ma të? Po i disit, më falë, po i disit jam jashtë? Kam gretë e rabit. E kësi shuqë, duke që e kësi shuqë. Po qa thua, ora me u, të s'po të nëzirë do të vete në uptan. 10% vete së nuk e nëzirë do. Po të pjus do për, në këtë djetë pjus do tam. Mund të pjus, po në këtë djetë do në përgjishesh. Nuk e ka takuar kur? Jo. Pas ti se li po, si që shuqë? Fare. Jo. Fare. E ka takuar një vjesh, po ku me me? Po vinde në njërë po është janë zirë në 2 minuta. Po që në vë Histori shumë e gjatë dhe nuk më intereson. Po është një fëmijë mrekullueshëm, Aurelia. Gjithmonë, tash ishte s'do flas para najsen se këtu jemi. Ç'i bëri, ç'i bëri kështu mora më, ç'i bëri vetes shumë. Vetes edhe me të gjithë. Ç'i bëri vetes. Ç'i bëri më zë çogë. Ç'i bëri? Morën qafa tjetër. Po marrë vesh qa e kush është e vërteta më këtë mesh. Ajo qanë. Ti nga anë tjetër emocional, loja nga anë tjetër, presioni me gjithë ta arabela tu nga anë tjetër. Nuk e dhjenë pozitë shumë të vështirë. Nuk dhe doja ti isha asë njërë në vëndin tënë. Se puna është se... Qa ishte zorët e tua? Si nëzishtin? Dhe tëmë, hë. Po të ti sëngë? Po nga është së në punë. Po në kur, puna është kjo që është, po. Që ti je në një pozit të të mërshme, të të mërshme, të të mërshme, se s'dite se si. Po malin tim është. Nuk dite, unë ta kam shumë të qaj shumë malin. Nuk ka malin tim vetëm, ja. Po të leja, leja halin e edhe. Se di. E mirë është që t'jep një po njëri titrit, në këtë nuk flasem do të më gjatë. Unë kuptoj që të qëra dhe nuk punë. Se s'ke se si t'i thush. Po, kjo është me mira. Po që të mëndoj të tjetërën, që është loj, dhe po bëhet për loj, nuk me ndoj që ti mund të bësh një gjë për loj, sepse ti e ndjen për të bërë për loj. Që bëj për loj? Ose për të rënë në sy. Unë e ndjen që ti nuk po e bën për loj, në thëmë drejtë. Ti e do lojën shumë, po ti e do dhe atë gotë. Po të ndarë për loj? Me ta mbaroj dheri në fund, ti e do lojë në shumë. Se nuk të lojë hymë vetën gjithë, po harësisë dhe si verën si përën. Hymë vetën, me që nëse quhet lojë kjo bashkëtesa, dhe kjo e vërteta me vetën edhe me tjere. Ta kupton rutina që nga merë gjithë dhe frimë në keqë. Do fitorën, qatë lojë? Orë zëtri, kë është një qëllimi madhë që ne jemi këtu brënda, jemi ne. Ta kupton ne nuk hymë qiftë, ne hymë tekë. Puna është që duke e dashur këtë gjënë si eksperiencë për ta kaluar vetëm, ja që fati të rrotulloka dhe në ca situata tjera për të ndihmuar më shumë për të shkut. Po që më ndodhi sot, sot më marrë shumë bëj fitus i bigut vjetë të leve dhe finalisti i bigut parë. Po jo fitus i bigut parë. E pash. Finalisti i bigut parë. E pash, po një është dhe kur përqenë nga është dhe bënë, që e prejtë në dhe. Që për të ndonë të të bëjmë presidentë? Mërë shumë një fitus dhe një finalist. E, po mirë për... Mërë shumë dhe fitusën. Po. Që së të pande po të një situatë leshë i objetë. Se ti edhe emocional. Se sërse s'ke ndjenja. Ty të vjen dhe
ty të vjen 10 herë më keq për atë gocën në këtë situatë, sa të vjen keq për veten që je në këtë katërndisje. Unë e ndiej këtë gjë, e di. Shihen situatë shumë të vështirë, unë nuk di se ç'do bësh, atë s'di se si do dalësh nga kjo gjë. Që e bëre vetë, ta fal situatën e mbrapsë të shoqës. Ishte shumë e shishme për çdo ditë, nuk ajo dot. Kaq. Sa po mbëri edhe mua zorra. Nuk bëri kërë. Kupto? Kupto? Ose, këtë i gjohën të një, se di se më në të së të njofë.